Yes, you find there is shumë që jeni këtu. Edhe morët kohën tuaj të dielën në mbrëmje që ta kalojmë bashkë në një mbrëmje kulturore po edhe miqësore. Në Nefos kështu i konceptojmë gjithmonë takimet e librave që mos jenë fare strikte dhe si ato leximet jashtë klase që gjërat bëhen me detyrim, po të jenë mbrëmje mesmish ku diskutohet me kënaqësi. Edhe me dashamirësi. Nga njëherë njerëzit që i kontaktojmë për çëmpjes takimi thonë, "Oh, po këtë muaj nuk mundta ta lexoja librin edhe nuk të mundem të vi." Edhe natyrisht ajo që ne themi është që do mundesh patjetër të vish, se kjo nuk është një pengesë, nëse nuk e ke lexuar një muaj një libër, kjo mund të jetë një shtysë që të të bëj të marrësh atë libër dhe ta lexosh mbas muajin tjetër. Ky është një nga funksionet më të rëndësishme të klubit të librit, që do të frymëzoj, që të afrohesh tek leximi, edhe të bëj bashkë me librdashës të tjerë për të krijuar një komunitet të mirë edhe për gjetur miq me vlera të përbashkëta. Gjatë muajit të shkuar, nëntor, ne do kishim zgjedhur për të lexuar Harkun e Triumfit të Remarkut. Ky është një libër shumë i dashur edhe shumë i njohur. Edhe unë isha kaq e befasuar, por njëkohësisht edhe e lumtur që lexuesit në Nefos e zgjodhën, sepse është personalisht librimi i preferuar, po kur nuk isha tentuar që ta sugjeroja, sepse më duket si diçka shumë egoiste që të sugjeroja librin tim para pëlqyer, po fakti që ju e zgjodhët ishte lumturia ime më e madhe. Edhe kështu jam shumë entuziastë sot që të diskutojmë Harkun e Triumfit. Mendoj që bashkë me Harkun të diskutojmë në tërsi pak Remarkun, po njëkohësisht edhe autorët e brezit të humbur. Gjithashtu dua që për pak nga ju që mbase nuk e njihni, zonjën Alda. Zonja Alda është studiuese letërsisë, publiciste, ka qenë drejtuese e një shtëpie botuese tepër të rëndësishme me botime shumë të veçanta, siç ka qenë Saras. Nuk e di nëse është ende në fakt, po nuk e kam vënë re më në treg. Edhe gjithashtu më e rëndësishmja është që zonja Alda drejton qendrën kombëtare të leximit, të librit, apo të librit. Do doja, ju do të zonja Alda të hapë një mikrofonin, edhe do doja pak që nga prezentoni me këtë qendrën kombëtare të librit, është një gjë shumë interesante, edhe ne si librdashës duam të dimë pak më shumë. Mua më vjen shumë mirë që jam e ftuara juaj sot në këtë mbrëmje për të folur për një autor, por edhe për një libër i cili kur e kam lexuar vite më parë ka lënë mbresa të gjata tek unë, siç është Arku i Triumfit, por edhe për të mësuar dhe për të qenë bashkë në një klub leximi, në një klub ku diskutohen për librat, në një klub që bashkon të rinj, kaq të bukur siç jeni ju për të folur për atë çfarë është pjesa më e qëndrueshme e zhvillimit dhe edukimit të njeriu që është pikërisht libri. Për sa i përket qendrës kombëtare të librit dhe leximit që unë drejtoj prej 2 vitesh, është një institucion i ri në Shqipëri dedikuar librit dhe leximit. Ne kemi primare leximin, pasi besojmë që leximi është e vetmja liri e cila na çon tek edukimi dhe tek vazhdimësia, kështu që pjesa thelbësore dhe filozofia jo në gjatë kohës punës apo të krimit të qendrës ka qenë krimi një fushate ndërgjegjësuese për sa i përket leximit. Mbështetja kryesisht dhe autorëve të rinj, kanë dhënë pothuajse hapësirat e qendrës kombëtare të librit dhe leximit. Këto dy elemente janë bërë bashk, leximi dhe autorët e rinj. Kështu që përgjatë gjithë punës sonë ne i kushtojmë goxha vëmendje qoftë edhe krijimit të klubeve letrare, nxitjes së tyre, krijimit të diskutimeve për libra të caktuar për autorët shqiptarë kryesisht, të cilët i kemi rikthyer në vëmendje. Qendra është një hapësirë dhe mendoj një pikë shumë e rëndësishme e dialogu i cili është bashkuar jo vetëm Tiranës, por edhe qyteteve të tjera të Shqipërisë për ta kthyer librin në vëmendje dhe për ta bërë librin besoj pjesë kryesore të diskursit publik, pasi mendoj që shoqëritë që flasin përmes librit janë shoqëri vërtet të që shohin drejt ideve, drejt zhvillimit, edhe pak a shumë ky është thelbi i këtij institucioni të ri që mendoj dhe uroj që të ketë një jetë gjatë. Reaktivizohet mikrofonin.
Se nuk po të dëgjoni. Faleminderit Nikolina. Atëherë unë po thoja që duke ju dëgjuar juve dhe funksionet që juve po pasyronit rreth institucionit që drejtoni, unë vura shumë të përbashkëta re me Nefosin. Neve në Nefos kemi për qëllim të promovojmë pikërisht autorët e rinj në fakt, pavarësisht se kjo nuk është rasti me Remarkun, po ky është një libër që gjithë jollën edhe e pëlqenin. Kështu që mendoj që mbase neve mund të gjejmë edhe mënyra tjera për të bashkëpunuar edhe për të bashkuar forcat, që këtë qëllim të përbashkët kaq të rëndësishëm, siç është promovimi i leximit tek të rinj kryesisht, ta bëjmë realitet më shpejt. Ndoshta pas kësaj mbrëmje, unë do t'ju ftoj juve të Nefosit që në një nga ditët apo që do të jetë e përshtatshme për ju, sidomos në fillim të vitit të ri, të 2022-shit, ju të vini në hapësirat e qendrës kombëtare të librit dhe leximit dhe për te këtyre hapësirave virtuale mund të keni edhe një hapësirë fizike ku her pas here mund bëni këto takime tuaja dhe mund të ftoni dhe autor shqiptar të cilët mund të diskutojnë për librat e tyre. Faleminderit shumë, Zonja Alda. Tani, ti kthehemi librit për të cilin jemi mbledhur e që na bashkoi të gjithëve, që është Harku i Triumfit i Remarkut. Unë do doja që me pak fjalë të prezantoja librin, po gjithashtu edhe pak autorin. Remarku është një autor që i përket brezit të humbur, po njëkohësisht është një nga autorët më të dashur botëror, dhe kjo është e çuditshme sepse ka tejkaluar tërësisht për masat e librave të tij gjatë kohës që ai jetonte, pra vepra e tij është bërë shumë e famshme pas vdekjes së tij. Libri Harku i Triumfit është shkruar gjatë periudhës kur ai ishte emigrant në SBA. Ishte një bestseller dhe ishte në fakt bestselleri i tij i dytë, sepse i pari ka qenë kam përshtypjen Azje e Re nga fronti i Perëndimit. Romani i përket vitit 1945 dhe flet për refugjatët e pas luftës së parë botërore. Në qoftë se dikush ka dëshirë që ta thotë për mbajtjen e librit, unë kisha shumë dëshirë sepse neve këtu e bëjmë si një bashkëbisedim dhe nuk kam dëshirë që të flas vetëm unë e ju të dëgjoni. Kështu që nëse dikush ka dëshirë që ta nisi e ta vazhdojmë bashkë. Kemi ndonjë vullnetar? Po, nuk e kam lexuar, them drejtën, Rea. Okej. Okay. Kam një vit që them drejtën që kur kam filluar leximin në 2021-shin që kam filluar intensivisht, kam çdo muaj që them do e marr kët libër, do e marr. Edhe nuk erdhi momenti. Nuk erdhi momenti, se sinqerisht është një ndër librat që domethënë dua ta kem se s'bën në listën e të lexuarve, po nuk e kam marr. Gjerta, po ti e ke lexuar? Po, unë e kam lexuar, siç dhe ju Rea e tha, Harku i Triumfit. Harku i Triumfit është libri im i preferuar, ka qenë për shumë kohë të mirët i Victor Hugo's, që nga koha e fakultetit, por këto kohët e fundit, Harku i Triumfit i kam kështu, njërin ose tjetrin. Në fakt, unë ka shumë kohë që e kam lexuar. Di të them që vepra fillon ka fillim një fillim shumë interesant ku prezantohet personazhi i kryesor i gjithë romanit që është Raviku, me një njohje me një vajzë që është Joan Madu. Në këtë le të themi që qysh në fillim të veprës paraqitet, si thua, edhe peizazhi i Harkut të Triumfit, se kështu bëhet lidhja edhe nëpërmjet titullit. Gjithashtu arkitektura dhe qyteti i Parisit në vetvete është një element karakteristik tregues që përfshihet gjatë gjithkohës në vepër. Tani historinë ose fabulën në vijë të përgjithshme e mbaj më, por siç u thash, ka dy linja paralele me sa unë kujtoj, që është linja e dashurisë midis Ravikut dhe Joan Madus me hopet e veta, ulje ngritin, dhe një linjë tjetër është ajo që edhe
dhe ti e përmende që është ajo e fatit të emigrantëve pas luftës së dytë botërore dhe përndjekja, ose fatin e keq ato patën nga ndika e Gestapos. Pra. Pas luftës së parë botërore, sepse libri pyllet në fakt nis pasaj lufta e dytë botërore, drimi të lutem, mund të marrësh fjalën. Atë lidhje me librin, këndvështrimi im është një libër që domethënë trëmben edhe ekziston makina e kohës të çon pas në kohë dhe të fut në atë botën vintage dhe mënyra se si i përshkruan ngjarjet ose është ai momenti kur takohet me atë që e kishte ndëshku dhe e vret ke makina. Pastaj është një ndër librat që ka fraza pa fund, dhe me thonë, pa fund, ose si që është aje valës dhe shkëmbit, që është shumë e përhapur, që e përqafon, pastaj, por edhe mënyra se si ka alternu autori personajët, është mbreslënse. Për shembull, Raviku, me Gjohan Madun, edhe pse ishte smur, ai prapë për kujdes është e jepte maksimumin për ta lumturuar Gjohan Madun. Edhe shkonte shpesh tek spitali, edhe pse ishte në ata gramat e fundit ai gjatë gjithë kohës falte dashuri. Domthon është libër që të rrëmben. Është 600 faqe diku dhe besoj, domthon unë e kam lexuar për një javë edhe është libër që të emocionon, të fal emocione, të bën qartë, qeshësh. Domthon është nuk e di, unë e gjej vetën shumë stilin e Remarkut. Edhe te ky edhe te tre shokët kam lexuar edhe të tjerë, por këta dy domethënë janë ata kryeveprat e këtij. Ky është i pazëvendësueshëm. Është vërtet. Atëherë, ta nisim pak mbar. Për ata që nuk e kanë lexuar, mbas nuk po kuptojnë asgjë. Raviku ishte një kirurg gjerman, i cili ishte, le të themi, dëbuar nga Gjermania dhe ka vendosur të qëndroj në Paris, në arrati të plot, pa identitet, pa komësi, pra imaginoni, një njëri pa identitet e pa komësi, që ndodhet në mes të askundit, edhe përpiqet të mbijetoj. Kjo është lufta e një emigranti, lufta për mbijetes, në kohë të vështira, ku në qofse do ta gjenin, ishte absolutisht i destinuar të shkonte në kampet naziste, edhe të përfundonte i vrar. Lufta e tij shpëtohet pak, le të themi, nga profesioni, fakti që ishte kirurg edhe ndodhej tepër le të themi me fat, gjendej me fat sepse ishte i kërkuar nga tregu. Kështu që kirurgët e tjerë me zë në Paris, të cilët nuk ishin kaq të zotët, kishin nevojë pikërisht për këto kirurgët fantazëm, siç ishte Raviku e shokët e tij, të cilët punonin pa emrin e tyre, pra me një identitet të fshehur, por operonin duke maskuar, si thua, kirurgët e vërtet francez, paguheshin shumë pak. Po kjo ishte sigurisht një histori mbietesa. Pra ky ishte Raviku, një njeri pa identitet, i humbur në rrugët e Parisit, pa familjen, pa askënd, edhe në një histori fantazëm, le të themi. Jetonte në një hotel ku të gjithë të tjerët që banonin po në të njëjtin hotel kishin pothuajse të njëjtin fat. Ishte njerëz që shisnin pikturat Van Gogut edhe pikturat të tjera origjinale që ishin përsëri pa identitet, por këtë kishin zgjedhur si një mënyrë jetese, një çift tjetër që luftonte çdo ditë mes jetës dhe vdekjes, edhe në fund bashorti gjeti vdekjen prej vetvrasjes, edhe gruaja arriti të përfitonte edhe nga vdekja e bashortit duke shitur identitetin e tij. Pra jetojmë në këtë dramë të madhe emigrimi, po edhe mbijetese dhe lufte. Dhe në mes të gjithë këtij kaosi, Raviku nuk besonte më tek dashuria, besonte vetëm tek fakti që kjo botë nuk ka drejtësi, edhe gjithçka ecën për dreq. Por netët i kalonte me shtymit të rënd të duhanit dhe pijes kalvados me një mik të besuar që bëri, që ishte një emigrant rus, i dobuar edhe ai dhe një urryes i komunizmit, prej fakti se babai i kishte vuajtur shumë. Dhe me këtë mikun e vet, si thuash, kalonte pak mbrëmjet,
duke hequr mendjen edhe mërzinë. Në një nga këto mbrëmjet, krejt rastësisht njihet me Joanën. Joana Madu ishte një artiste, këngëtare, edhe njihen në një nga mbrëmjet në Paris, krejt rastësisht prej një kërkese për të dhënë xhaketën në një mbrëmje të ftohtë. Këtu lind një shkëndijë dashurie, të cilën Raviku nuk e besonte më fare, që mund t'i ndodhte në jetë, dhe kjo dashuri zmadhohet e zmadhohet, duke u bërë dashuria më e rëndësishme e jetës së të dyve, edhe nëpërmjet kësaj dashurie, ato në fakt tregojnë dramat e jetës së cilës, edhe Madu kishte kaluar një fëmijëri të vështirë, ajo vinte nga një familje me babain rumun edhe nënën italiane, dhe ishte përzën dhe ajo nga fashizmi italian, prandaj ndodhe edhe gjendej në Paris. Edhe të dy gjenin shtëpin dhe ngrohtësin tek njëri tjetri, po njëkohësisht rreth të dyve, kur nuk ishin bashk, bëhe një kaos i madh, të gjithë mundoheshin t'i luftonin, t'i dëbonin, t'i vrisnin. Kështu që kjo ishte, dashuria e tyre ishte si thua oazi i paqes, si asaj pak paqeje, po dhe kjo dashuri me ulje dhe ngritje të mëdha, për shkak nga një herë të papjekurisë të Joanës, që ishte një zonjë, një zonjush që më shumë mendonte me zemër se me mendje, edhe nga një herë hynte në qoshokake që i krijonin shumë të lashe, në një nga këto humbi dhe Ravikun, si thua marrëdhënien me të, po njëkohësisht edhe jetën, sepse prej një xhelozie të një nga të dashurve të saj, ajo pësoi një plagosje të rëndë që i mori dhe jetën në fund. Libri përfundon me një fat tragjik, pra Joana humbi jetën, Raviku dorëzohet tek autoritetet për kupton që nuk ka më shpresë dhe që dhe Franca po pushtohej nga Gjermania. Kështu që e vetme gjë që do të vinte ishte një luftë e madhe, që gjithkohës radiot në libër e thonin dhe paralajmëronin që po vjen një luftë e madhe, po vjen një gjë më e madhe. Kështu që ai i dorëzohet fatit të tij, por para se t'i dorëzohej fatit të tij, bëri një gjë shumë të rëndësishme për ndërgjegjen e tij, që e përmendi Dridni, që ishte hakmarrja. Pra ai arriti që të vriste një nga personat oficerët që e kishte torturuar jashtëzakonisht shumë, para se të vinte në Francë, ku ndodhej në Gjermani, i mori jetën atij. Dhe kjo ishte si thua paqja me ndërgjegjen e tij që vendosi drejtsinë e tij në vend dhe më pas ju dorëzua tërësisht fatin të keq. Edhe pësoj një kontraqe, i drejni po, ju them. Referuar, domethënë faktit të hakmarrjes, nuk kam kujtohet emri i personazhit, unë kam pa dhe film, pasi kam lexuar kam pa dhe filmin. Edhe mënyra se si u hakmarr, domethënë se si e ndërton gjarjen autori, po shumë interesante se njëra afron si mik, mundoshte që atë dhe njof apo jo, edhe herë ngacmonte për t'i tregu për punën që bote, pavarësisht sa i fshite profesionin se i kishte bose, sepse i kishte qënë një nazist, i braktisur, dhe me thonë kishte dezertu atë profesionin e nazistit dhe oficerave, dhe mënyra kur takohet me këtë, ju hiqështë si person tjetër, por kjo i kishte njof si torturus. Dhe kjo është biseda që bën makinë deri para se të ndodhe vrasja, hakmarrja, është shumë interesante, se njëri ngacmonte, i nxirrte identitetin, ky, domethënë, përplaste me mendimet, me e trubloi në një mënyrë sa që në fund, domethënë, i tha, unë jam filoni, tha, ti tham ke bë këtë, dhe atëherës u hakmor. Po. Një tjetër aspekt që unë do doja shumë të përmendja ishte marrëdhënia që Raviku si mjek krijonte me pacientët e tij. Ishte një marrëdhënie vërtet shumë e dashur, edhe ju kujdesej në një mënyrë që ishte, si thua, një nga të paktat gjënde ose ngjarje, situata ku ky mund të tregonte edhe një zhillëkun e tij. Ishte shumë i ndjeshëm, edhe këtë e tregonte sidomos me një nga pacientet amerikane që u diagnostikua me kancer.
Gjithë dashuria dhe përkujdesja që tregonte për të ishte shumë e veçantë. Po, disa nga dialogët më interesant janë edhe dialogu gjithë mes infermierës dhe Raviku. Infermiera ishte një grua cinike që edhe e provokonte nga pak edhe mundohi të nxirrte më të keqen tek njerëzit, por Raviku me mençuri edhe me urtësi gjithmonë tregonte si thua kuptimin e jetës në sytë e një emigranti që kishte humbur gjithçka dhe ishte pa identitet, dhe cili ishte kuptimi i jetës së sytë e tij. Unë besoj që këto që neve përmendëm janë shumë pak nga libri, që është shumë i gjerë, po janë si thua pistat kryesore nga ku neve mund të tani të diskutojmë. Alda, të lutem, ke diçka për të shtuar në lidhje me ngjarjet? Me siguri ti do t'i futesh në një analizë shumë të thellë letrare. Unë do të shia arkun e triumfit, ndoshta shkëlqimin edhe faktin që ai është një libër i cili edhe pse është shkruar gati më shumë se një shekull më parë, vijon të diskutohet sot edhe vijon të na preki, pikërisht atë thelbin që e përmban e gjithë letërsia e Remarkut, por dhe jo vetëm e Remarkut, por e gjithë brezit të humbur që është pikërisht humanizmi. Tek arku i triumfit ne kemi luftën e njeriu për të dalë prej errësirës, pikërisht doktori jeta e tij, gjithë përpjekja e tij për të parë një Paris ndryshe, pasi nëse shohim dhe analizojmë librin, nëse Parisi shihet gjithmonë si qyteti i dashurisë, qyteti i dritave të bukura, i orave të bukura, i letërsisë, gjithashtu qyteti ku brezi i humbur në ato vite ndaloje dhe i dha botës gjithë shkëlqimin e një letërsie për të cilën ende flitet sot, tek arku i triumfit neve kemi ashtu si sot edhe kadare një Paris tërësisht dramatik, një Paris i cili është në kaos, një Paris i cili është para një ankthi të madh, por nuk është vetëm ankthi i Parisit, është ankthi i gjithë botës, e cila po përgatitej për një po parandjente atë çfarë do të ndodhte, që ishte lufta e dytë botërore. Kështu që edhe në këtë kontekst, në tablon që Remark i bën një qyteti i cili njihet si qyteti i intimitetit më të madh, është tepër interesant. Por edhe nëse shohim linjën e dashurisë, e cila është linja kryesore në gjithë letërsinë e Remark, për te temave të mëdha, pasi duhet të thënë që shkrimtarët e brezit të humbur u bën të tillë dhe vjojnë të diskutojnë kohë edhe për faktin që ata u morën me tema vërtet të mëdha, tema që të cilat prekin sot, tema e tjetërsimit, tema e identitetit, është një temë e cila përshkron edhe i përket edhe njeriu të këtij shekulli ku jetojmë. Mos harojmë që çmimi Nobel në letërsi këtë vit shkoi pikërisht për Aldurzak Gura, i cili pak a shumë trajton këtë temë por tashmë në një kontekst të ri që është konteksti i kohëve që jetojmë. Mua më pëlqen të shoh dhe gjatë kohës që lexoja librin më pëlqente ai tensioni që krijoi edhe në lidhjen e tyre të dashurisë. Remark është shkrimtar i cili nëse letërsia përpiqet që përtej temave interesante të japi dhe mesazhe edukime, mesazhe që kanë bëjnë me drejtat e njerëzimit apo me shumë kontekste të tjera, Remark nuk ka frikë apo nuk i fsheh edhe veset e personazheve të tyre, por shumë ai vendos është një autor i cili i vendos personazhe që të pinë. Pia e famshme e Calvados është bërë e famshme pikërisht për këtë libri, por edhe tensioni në historinë e tyre të dashurisë është një tension i cili përpiqet jo vetëm të ndihmojë personazhet, por përpiqet që përmes këtij dyzimi, këtij ankthi që sa shumë ata i përkisnin dhe nuk i përkisnin atë njëjtën kohë njëri tjetrit, ishte pikërisht diçka e cila vinte nga koha, nga atmosfera në të cilën ata jetonin. Mendoj që libri në kohë të tjera ose edhe në kohë që ne jetojmë mund të shihet në këndvështrime të ndryshme, por është një libër i fortë, është një libër i thellë, një libër i cili deri në fund të mban edhe që të mbetet gjatë në lëkurë, dhe kjo është aftësia që kanë zakonisht librat e mirë, libra që mbeten përgjithmonë me ty edhe pas leximit. Është vërtet
Një gjë tjetër që mua ka pëlqyer shumë nga libri është fakti që duket sikur Remarku është tepër empatik, edhe secilin personazh e përjeton edhe ai vetë, pra nga mënyra se si e ka shkruar edhe e ka analizuar çdo karakteristikë të çdo personazhi, ai duket sikur hyn në lëkurën e çdo personazhi dhe jo vetëm në lëkurën e personazhit kryesor, që zakonisht me shkrimtarët ndodh që ka një atashim më të fortë vetëm me personazhin kryesor. Këtu çdo personazh është i kuruar, edhe duket sikur çdo personazh është një njeri që ekziston në vërtet, është tepër real. Që kjo është një gjë shumë interesante dhe që e bën librin shumë të prekshëm nga neve njerëzit. Neve sigurisht, nuk mbas nuk kemi përjetuar këtë ndjeshmërinë e luftës, edhe nuk e dim shumë mirë ç'është thjesht narrativ, por mundemi që të përjetojmë të gjitha këto ndjesi apo ngjarje nga karakteristikat e përshkruara kaq mirë nga autori dhe nga kjo analizë tekor e intësishme e çdo veçorie të karakterit që na afron me ta. Për shembull, do doja që t'ju përmendja pak Borisin, që ishte ai miku rus. Ai ishte një njeri rreth të 6 jetave që kishte kaluar shumë në jetë, që kishte zgjedhur të shihte anët më të mirë të jetës, po palën pa përmendur, si thua, anët e këqija, dhe që unë mendoj ishte i vetmi njeri që Ravik vërtet besonte në atë jetën narrativ, edhe shikonte si mik. A nuk mendoni se është tepër e vështirë që jeta e këtij lloji emigranti, ku nga një herë as vetë nuk e besonte, të arrinte të gjente një mik me të cilin të ndante jetën, të ndante ndjesit, përjetimet, të mirat e të këqijat e kësaj jete të vështirë, në Parisin e trazuar, plot emocione. Si e shikoni këtë marrëdhënie në misis? Mua më duket shumë interesante, për te dashurisë, për te humanizmit të ti, fakti që ndërtohet marrëdhënie vërtet miqësore në një situatë kaq të komplikuar jete, më duket shumë e bukur. Rea, mos harojmë që ky roman është edhe në një mënyrë edhe një roman autobiografik i Remarkut, pasi Remarku përfshir drejt për drejt në luftën e dytë botërore, gjatë kohës së luftës, me sigurisht me gjermanët, pasi ai është një autor, është një autor gjerman. Por forca e karaktereve dhe mendoj fakti që ai vinte nga një përvojë e tillë e thellë e gjatë, edhe kjo ndoshta e ka bërë që ta vizatoj ndoshta më qartë personazhet e këtij libri, por Remark përpiqet përtej mesazheve të luftës. Po, të dëgjoj. Ashtu siç tregon që pikërisht dashuria, që është një nga pjesët më thelbësore të kërkimit njerëzor, vjen atëherë kur njeriu i ja ka mbyllur të gjitha portat, por edhe miqësia është diçka e cila jo vetëm fitohet, por edhe kërkohet, por edhe të vjen në momente të caktuara. Është një letërsi universale, është një letërsi e cila unë dua ta lexoj sot në këtë optik të re vështrimi, se na çorientojnë këto. Në dalin njërës të rinë, po mos e kemë në të natyrë. Shumë mirë që në bashkojnë, shumë mirë që në bashkojnë, pasi duhet të dëgjojmë edhe mënyrën se si e perceptojnë të rinë të tjerë leximin që bëjnë këti libri tashmë në këtë kohë. Por ajo çfarë është thelbësore tek letërsia e Remarkut është fakti që ajo është letërsi e cila mbetet gjatë këtu dhe është një letërsi ku në çfarë të dhëllë kajshë ti ta apësht librin ke dëshirë që ta rilexosh, pasi është si një lloj manuali, pasi Remarku ynë të katë autor që ka dhe shumë shprehje, ka shumë kuota, dhe arku i triumfit në qofë se neve bëjmë kërkime sot në internet, më shumë se sa historia e librit janë historite e kuotave apo shprehjeve që mund t'i gjesh në këtë libër. E vërtet. Do atë ju pyes, ja, nuk e di dikush që më interferon. Do atë ju pyes, ja, në qoftë se e keni vizituar Parisin pasi e keni lexuar librin, edhe a keni arritur dot që të mos e shihni dot Parisin
le themi të shkëputur nga Harku i Triumfit libër, se në fakt libri Harku i Triumfit është një guidë turistike mrekullueshme edhe e vetë Parisit. Edhe e përshkruan Parisin në një mënyrë super të detajuar, po edhe shumë korrekte, gjithçka është vërtet ashtu siç e përshkruan në Marku në Paris. Kështu që nuk e di nëse keni pasur mundësi për ta vizituar në këtë këndvështrim Parisin, pra duke e lidhur gjithë kohës me Harkun e Triumfit si libër, edhe nëse po e keni ndjerë ndopak atë afërsinë e hijes së Remarkut apo të Joanës duke ecur, unë të kam vizituar pak shumë Parisin kur e kam vizituar, kështu që në qovë se ka dikur tjetër të njëtin eksperiencë, do isha shumë kurioz dhe për ta diskutuar. Se nuk dua të ndihem thellësisht e dëshpëruar dhe dashuruar me Harkun e Triumfit të Remarkut. Sigurisht që kur shkon në Paris, Paris është një qytet i cili të lidh shumë me librat, por personalisht më shumë se sa Arkun e Triumfit, që sigurisht që e kam vizituar edhe është i libër i cili të vjen me vete dhe të është me ty në Paris, por ajo çfarë un kam dashur për shumë kur kam vizituar Parisin është të gjej pikërisht ato gjurmët e brezit të humbur të Remarkut, të Gertrude Stein, të Scott Fitzgeraldit, të Hemingway, të cilët kanë jetuar pikërisht në një hapësirë jo shumë larg njëri tjetrit, të Simone de Beauvoir, të Sartre. Paris është një qytet ku në çdo rrugë ose në çdo lokal, në qoftë se mund ta themi kështu, mund të gjesh historinë e një shkrimtari që ka jetuar aty, ndoshta dhe në qoftë dhe ku nuk janë shkrimtar të përmasave të mëdha, Parisi duket se i bën të tillë, kështu që është një qytet që gjithmonë të fal të papritura të lidh me histori, por edhe të krijon histori. Okej. Gjithashtu kam një pyetje që dua të di mendimin tuaj. Si e ndjeni ankthin e një emigranti pa identitet në një situatë kaotike? Do të thaj që përtej ngjarjeve tek Harku i Triumfit, Brezit i humbur edhe kontekstit historik që ky libër është shkruar, ne si shqiptar kemi përjetuar edhe në ngjarje të thella edhe të vështira emigrimi. Pasi kemi përjetuar edhe këtë të ndjesinë të humburit të identitetit për të mbijetuar, se varfëria na e ka bërë. Edhe a e ndjeni do pak të afërt këtë gjë, më thënë, a e përjetoni si kur ne shqiptarët e ndjejmë këtë libër pak më ndryshe në këtë aspekt, në këtë këndvështrim? Në këndvështrimin tim, Remarku është, më thënë, të bënd dhe empatikë. Duhet të mështes atë që ti the. Dhe kur lexon librin e Remarkut, të rrëmben, të përfshin dhe futet në lëkurën tënde, dhe nga një moment i moment duket vete si kur je ai personazhi, do të thonë, era viku. Dhe në lidhje me këtë pjesën e emigrantit, ndoshta ne personalisht, unë po flas për veten time, nuk e kam provuar ndjesinë e qenurit emigrant, por kur bëj përplasjen e kulturës, mishëve të mi që vinë nga Kurbeti dhe e lidhi shpesh me këtë figurën e Ravikut, ka ca ngjashmëri të vogla, sepse ata shpesh herë për hir të punës, për hir të racizmit, për hir të vështirësisë që kanë jashtë shtetit si emigrant, duhet që të kalojnë, të harrojnë dhe identitetin, të harrojnë dhe traditat dhe kulturat e veta. Kjo është ajo që e gjejun tek Harku i Triumfit. Përveç saj, Harku i Triumfit është, mendoj se gjithmonë këtë vështrimin tim, është dhe një libër social, sepse ai prek shumë tema njëkohësisht. Dhe në fund, ai çështja ambitore është domethënë të gjithë vujtjet e të gjitha sakrificat vetëm me dashuri shërohen. A ju shërua në pak Ravikut vështirësit nga dashuria, se nga njerë duke si kur dashuria i kërkëj më shumë koktarje se që kishtë e mërë para. A i gjatë gjithkohës të regonë se sa e bukur është jeta, edhe pse ka vështirësi, vetëm me të mira dhe me dashuri ka lohët bukur. A gjithdo gjë që kishtë, a gjithdo partnesi, gjithdo përplasje që kjo dhe gjatë ditës, gjatë punës vetë, shkonte e ndante me madu. Dhe kjo ishte ajo dëshia që ai po priste nga momenti në moment që takohet me dhe ka një njeri për të shprehur, ka një njeri për të gjetë veten, për t'i kaluar këtë vështirësi.
Do të ta kalova pak nga pjesa e pyetjes që bëre ti, po nga që ta dhash përgjigjen. Në rregull. Unë nga një herë, dashurinë e tyre kam parë shumë sublime. Po nga një herë më duket që Madu më shumë i hapte lashe Ravikut se e qetson. Ndërkohë e kundërta ndodh me Ravikun. Raviku është gjithmonë ai krahu ku ajo mbështetet, ku ajo gjen qetësin. Po nuk është gjithmonë kështu. Madhuja për Raviko. Që prandaj po pyesja, që do me thënë, Raviko është jashtëzakonisht shumë romantik, edhe nuk e shikon basë se dashurin do të, jetën do të pa dashurin, edhe shikon si dashurin si gjithë më të rëndësishme në jetë. Po nga një herë, nuk duke si kur ajo Madhuj hap kaq shumë të dashë, edhe i kryon kaq shumë vështirësi në jetë, i kryon kaq shumë mërzi Ravikut. Më thënë, mua, unë isha më shumë e prirur të isha në krahun e Ravikut në situata se sa në krahun e Madhus. Edhe kjo lidhje emocionale më bënte që nganjëherë Madhun ta konsideroja si një mërzi për Ravikun më shumë se sa një lumturi. Mbase sigurisht dashuria nuk është gjithmonë një qell, një paqt me re dhe me diell, ka dhe stuhi. Po prapse prap kjo marrëdhënia ishte me dualitet, do thoja. Tingu poezia ka ngritur dorën për një kohë shumë të gjatë dhe të më falësh. Përshëndetje edhe një. Përshëndetje. Gjithë. Në fillim kur hyra, në fakt nuk parrija ta kujtoja librin dhe më dukej sikur e kisha harruar fare. Por ju dëgjova me shumë vëmendje dhe ajo që unë shoh e këtë libër, shoh një emigrant vjen nga një vend që e ka braktisur, faktikisht duket si kur e ka braktisur vetën e vetë. Do të thënë, në një farë mënyrë është braktisje e unit. Dhe unë e shoh në këtë aspekt që duke braktisur unin në një botë që njihet, që është ajo reale, ai futet tek një botë jo reale, është ajo pa identitet, dhe ai aty ndjehet i plot. Të paktën mua kjo më ka pëlqyer tek dhe ai këtë e ka tek shumë libra, jo vetëm tek ky. Do të thënë ka këtë ndarjen ose kontradiksionin midis botës reale që na jep identitet, por faktikisht na cungon. Dhe pastaj plotësohet tek pjesa e brendshme. Këtë kam parë. Dhe një kuriozitet që mua më ka pëlqyer gjithmonë tek librat e tij është që ai përshkruan një pije dhe përshkruan aq bukur, duket sikur ai pin vetëm atë, po kur lexon një libër tjetër, pastaj ti sheh që ai i është kushtuar një pije tjetër. Dhe kjo më ka bërë përshtypjen, domethënë që e ka këtë veçantë si autor, plus ka edhe ritmin të duket që ka një energji, është shumë aktiv, është si ai, si ta them, kohën e sotme mund ta quajmë ai tipi që bën hiking, është aventurë, nuk kalon tek rrugët e qytetit, por ke këto rreziqe të panjohura të tema. Do të them kjo pjesë më ka pëlqyer gjithmonë tek Remarku. Kjo pika që preke për adrenalinën dhe Raviku në shumë e vërtet, do me thënë duket që Raviku është një njeri që nuk e pëlqen edhe shumë qetësia, edhe në base edhe dashuria e lindur me Joanna Madhun, ti dhe pikërisht me këtë pjesë karakterit të ti, a i nuk duket që po kërkon shumë qetësi në marrëdhënie, a i sa të kërkon qetësi në kërkon edhe aventurën, rrezikun, edhe të panjohurën gjithkohën. Dhe Madhuja ofron pak këtë, me karakterin e saj pak të hedhur, po njëkohësisht edhe fakti që a i është gjatë gjithkohës në arrati dhe nuk është asë njëherë në fakt duke u fshehur mirë filli. Pra i shëtit në rrugët e Parisit, shkon dhe bën operacione normalisht, lëviz në zdorë të ditën dhe të natës, pavarësisht se me kujdes. Tregon që ai nuk është një njeri jo rebel, ose që i nështrojnë ka ish lehtë
rregullave. Kam përshtypjen që i vetmi rregull që ai u nënshtrua në fund ishte pranimi i destinit të tij, kur kuptoi që politika kishte hequr dorë, si thua, nga paqja, edhe forcat e mbakëshin mendosur që lufta do të niste. Ky ishte momenti që ai nuk kishte më shpresa, edhe vendos që të dorëzohet sepse dinte që fati i tij vetëm ishte vdekja. Falë, më të bëjë dhe një ngërë tjetër, se ma kujtove me pjesën që bëri vrasjen, edhe kjo është prapë një tjetër aspekt që atë të kaluar që ai ka shmangur, ose ka dashur ta harroj, ose ta shkëpus, në fund prapë e vret, dhe thotë që nuk arrin të shkëputet, le themi 100%. Dhe më thënë, ka gjithmonë një loj lidhje të brëndshme. Nuk e di. Ok, mund të vazhdojmë. Jo, në rregull, është ok. Çfarë aspekti tjetër do doni të përmendim gjatë këtij libri? Për rimarë prapë fjallën, gjithmonë, dhe me thonë, po flasën këndë vështrimin ti, këtu kemi një kompleks emocionësh dhe sjelljesh të Ravikut, dhe me thonë personajit kryesor, ku autori i ka paraqit në përmjet këti, kemi thamë empatin, të libër të bënë empatik, të bënë të ndjeshëm, emocional, të regohet hakmarja, të regohet dashuria, të regohet sakrifica, dhe me thonë gjithë këta i ka kompozu aqë bubur, që nga ka dhuru një hark triumfi që sa her të aledzosht, bën të aledzosht për sëri. Ndoshta, e ke parasysh, jemi nga e faza që e kemi ledzu si liber dhe sa po të gjemë kom, du të aledzim për sëri këtë liber. Ky është ta bujtë një. Ky është libër, unë i riletoj shumë shpesh libra, t'i kthehem shumë librave dhe më pëlqen shumë t'i rikthehem. Po, ky është libri që unë e kam rikthyer më shumë do një herë dhe e kam lexuar muajin që e kishim në klubin e librit, pra në muajin nëntor, ishte hera ime e 6 që lexoja Arkun e Triumfit. Ti do po rekord. Edhe nuk ndihem ende ngopur. Është një libër. Pse ke lexuar 6 herë? Çfarë të tërheq ke shumë te Triumfit? Më emocionon, më duket që sa herë më duhet të gjej një energji pozitive, një optimizëm edhe një dëshirë për, do të thënë, një njeri të vuajtur që e njeh se sa e bukur është jeta, më duket sikur duhet shkoj të lexoj disa dialogje të Ravikut, një njeri që ka përjetuar kaq shumë edhe që prapë gjen më të bukurën tek jeta. Përveç kësaj dashurisë me Joanën, unë e shikoj si një nga dashuritë më të bukura që ka pasur ndonjëherë letërsia. Është një marrëdhënie jashtëzakonshme, sakrifice në fakt, shumë sakrifice e Ravikut ndaj Joanës, edhe ajo koketa Joana shumë interesante se si e bën një burr të dashur, empatik, të ndjeshëm, edhe që respekton shumë, e bën nganjëherë të dalë nga vetja, e bën nganjëherë të vendosë në pikpyetje qënjen e ti, po prapë këto janë luftat të vogla të bukura mes tyre. Një tjetër gjë që mua më përqen njerë zakonin shumë të këtë libër, është pikërisht miqësia e Boris me Ravikun, që e ngjej si një nga elementët më jo të ngjashëm me realitetin tonë, që fatkesisht ne nuk jemi në luftë, edhe nuk përjetojmë as këtë vështirësinë e identitetit, po nga njerë kemi vështirësi të gjemi ishtë vërtetë, edhe fakti që ky realiteti i vështirë i luftës e bën Ravikun të gjejë një mik për kokë. Edhe neve nga një herë, mirë, nuk kanë kohë, sigurisht që kemi miq shumë të mirë edhe fal Zotit, po nga një herë hasemi me këtë vështirësi, është kaq e bukur që ti thua që po, në jetë mund të ndodhë edhe kështu, që ti je nuk e asgjë, po ke një mik, edhe të ka i mik gjenë gjithë botën, se Ravikun nuk ishte familje, nuk kishte asnjë të afër në botë, dhe kishte vetëm Borisin, që ishte, si thua, kisha e xhamia për të falur çdo hall, çdo problem. E vërtet, pasi thelbi i këtij libri është pikërisht tjetri, është pikërisht identiteti, tjetërsimi, i cili edhe pse vjen nga
nga një histori e cila na çon vite më parë që ka të bëjë me trazirat, ankthin para luftës së dytë botërore, është pak a shumë tema, një temë besoj universale çdo kohë, njeriu në kërkim të përplasja e kulturave, përplasja e identiteteve, kërkimi i vetes që është thelbi i qenies njerëzore, është diçka e përjetshme dhe kjo ndoshta kjo është edhe ai burimi i asaj çfarë bën këtë libër që të jetë një libër që gjithmonë të prek. Sa herë që ti kthehesh, ti ndjen që gjithmonë ndjen diçka, një herë ndjen temë, ndjen shqetësimin e Ravikut, temën e tetërsimit, një herë ndjen dashurinë, një herë ndjen miqësinë, një herë ndjen ndoshta edhe paragjykimin, pasi shpesh gjatë leximit mund ta kapësh veten duke gjykuar Joanën ose ndonjëherë edhe Ravikun. Po Kristi Joana është një personazh goxha i gjykuar në këtë vepër. Është edhe në fakt veprimet e saj nganjëherë të bëjnë të mendosh çdo situatë dy herë, duket sikur çdo gjë është një provokim me të, edhe aq sa duket naive dhe pafajshme, aq është edhe djallëzore dhe provokuese dhe e mençur, që çdo situatë e manipulon në fund në benefitin e saj, edhe e bën Ravikun që të marrosët edhe më shumë edhe më shumë edhe më shumë. Unë në këtë situatë nuk e di, jam shumë pro Ravikut gjithmonë, edhe më duket sikur Joana është gjithmonë personazhi që krijon trazirat. Megjithatë, e vlerësoj shumë edhe dashurinë e tyre, se kam përshtypjen që një moment që i ktheu përsëri shkëndija të jetës së sytë të Ravikut ishte në fakt dashuria me Joanën. Edhe ai në momentin që e njihte që nuk e kishte njohur ende, nuk besonte më kurrë se do dashuronte vërtet në jetë dhe se kjo botë kishte më dashuri e aq më tepër se kuptimi i jetës së tij do të ishte përsëri dashuria. Po, duket që dashuria është kaq e fuqishme, saqë ndryshon realitetin edhe një njeriu me probleme të mbijetesës, të ekzistencës. Një gjë tjetër shumë e rëndësishme për brezin e humbur është në fakt kjo pjesa që të gjitha temat janë gjithnjë universale. E kam përshtypjen që edhe pas 100 vitesh të tjera të lexohet, Remarku do të kuptohet lehtësisht nga të gjithë. Edhe kjo do të jetë si thua gjithmonë bekimi i autorëve të brezit të humbur, që do të jetojnë përjetësisht mbase derisa letërsia të ekzistojë, gjithmonë do të kuptohen. E vërtet. E gjithë letërsia e këtyre autorëve që u quajton brezi i humbur është një letërsi e cila lexohet sot. Scott Fitzgerald për shembull është një tjetër autor i preferuar, po dhe fakti që ata zgjodhën Parisin, një qytet i cili gjithmonë a lidh me kulturën për të dhënë mesazhe dhe për të shkruar vepra që ndryshuan qytetërimin e mëvonshëm. I bën ata edhe kodues në veprat e tyre, por të gjithë ata ishin pjesë e një bashkësie, le të themi që e pan ëndrrën amerikane në thonjza si një mashtrim të madh. Mjafton të lexojmë Gapsin e madh për të parë atë çfarë bën narratori, por më falë Alda, kam përshtypjen me këtë ëndrrën amerikane që është një iluzion. Kam përshtypjen dhe Arthur Miller është parë fakte pamja e urës, apo nuk më kujtohet titulli, po kam përshtypjen pamja e urës, në qoftë se më ndihmon, që merret pak me ëndrrën amerikane dhe fakti që kjo ëndër ashtu si ngrihet aq glamuroze kur ti shkon atje dhe këta emigrantë përjetojnë në ëndrrën amerikane, gjithçka bie si një kështjellë rëre, edhe ata në fakt ndjejnë racizmin, vështirësitë, edhe përsëri luftën për mbijetesë. Kështu që të gjithë të libra duke si aq shumë sa edhe ngrejnë ëndrën amerikane, aq shumë edhe në fakt në fund do e hedhin si një kështjellërore, siç e thash. Edhe të gjithë vështirësi të pak që kudo që të jesh. Fali pak, kam një pyetje, ndoshta jam paksa ignorante në këtë pjesë. Pse quhen botë autorëve të humbur, do të thonë periudha autorëve të humbur? Sepse kanë
brezi autorëve të humbur, për çfarë syve? Do sa temi brezi humbur, i referohet pak a shumë të gjitha të autorëve që arritën një farë pjekurie me njerë pas luftës së parë botërore. Janë autorë të cilët në librat e tyre, në gjithë veprën e tyre, arritën të ndërtonin identitetin e një njeriu të ri. Paka shumë lokacioni tyre ishte i njëjtë, ishte Parisi. Kishin një komunikim ndoshta shumë bukur me njëri tjetrin në mënyrën se si ata e ndërtonin, konceptonin, filozofonin, e donin kulturën që i bashkonte. Dhe termi i humbur ishte ndoshta ajo ëndra e tyre sepse ishte një brez i cili jetoi mes luftrash, vinte nga një luftë, shkonte në luftën tjetër. Ishte një brez i cili kërkoi që të përsosej, bota ishte drejt jo vetëm ndryshimeve të mëdha politike globale, por edhe njeriu ishte drejt ndryshimeve të përsosjes së tij, shumë të drejta në botë, qoftë edhe të drejta individuale nuk ishin fituar, dhe gjithë kërkimi i tyre kishte të bënte pikërisht me gjetjen e këtyre të drejtave. Dhe kur themi ëndra amerikane, ishte ëndra amerikane gjithmonë është një tokë fjalës i cili na lidh me lirinë, edhe ata u përpoqën ta gjenin lirinë në mënyra të tjera, më pas panë që liria individuale është pikërisht ajo që vjen gjithmonë përmes punës, përmes kërkimit dhe rritjes së vërtet individuale. Ndoshta kjo i bëri që të kishin këtë lloj përkufizimi, brezi humbur. Kam përshtypjen që e këtij brezi janë shkrimtarë vërtet të mirë që duan lexuar. Kuptoj, faleminderit për shpjegimin. Kam përshtypjen që një tjetër karakteristike autorëve të brezit të humbur janë gjithmonë personazhet me funde tragjike. Domethënë gjithmonë këta autor kanë këtë veçori që kanë libra dramatik deri në tragjik. Edhe që besoj kjo përjetohet nga fakti që këta autor, si Sajda, kanë përjetuar luftën, edhe kjo traumë që lufta i ka lënë në ndërgjegjen e tyre, në koshiencë, po dhe në subkoshiencë, ata e referojnë në librat të tyre në këtë dualitetin e personazheve, në luftën për ekzistencë, për në vështirësi për të gjetur personazhi vetveten, është në përgjithësi një letërsi traumatike. Janë autorë që udhtojnë, kryesisht një pjesë e madhe e tyre vinë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që erdhën dhe u zhvendosën në Paris, dhe kjo i bën ata prap tepër interesant në profilin e tyre. Por duke qenë se po flasim për autorët e brezit humbur, edhe duke qenë se jemi në një klub libri, unë do doja të sugjeroja që të lexoni për të kuptuar më shumë jo vetëm për këtë brez, por për të kuptuar më shumë për Parisin e para luftës së dytë botërore, për një kast të gjerë intelektualës dhe shkrimtarës, të cilët besonin fort tek forca e fjalës dhe tek idet, për të lexuar një libër i cili ka ardhur në gjuhën shqipe herët, është Dëborat e Kilimanxharës, Hemingway. Është një libër i cili në mënyrë të përkryer na tregon Parisin e vërtetë atyre viteve, por dhe gjithë të kauzën e këtij brezi për të cilët folëm, por edhe për te këtë kauze është edhe një mënyrë e mirë për të parë se si çfarë ndodh ku intelektualët apo shkrimtarët bëhen bashk, si janë ato suaret e tyre. Diskutimet, ka diskutime shumë interesante me Hemingway, Gertrude Stein, Scott Fitzgerald, e njësër autorë të tjerë që kanë qenë në Paris në ato vite. E pra, kam përshtypjen që fakti është pajtuesi më i rëndësishëm i brezit humbur, edhe nuk është remarku me thënë të drejtë. Edhe Hemingway duket që edhe e mori këtë rrymë përsi për ta udhëhiqte, edhe në këto komunitetet që ndërtonte në Paris, edhe me autorët e tjerë. Pra, ishte si një njeri me frymë lëvizëse, më revolucionar, kam përshtypjen, se sa Remarku. Po edhe në librat e tij mua më duket sikur e shfaq Hemingway këtë natyrën e tij rebele për kryengritje, më shumë se sa Remarku.
Ndoshta Hemingway është e vërtetë kjo që thoni, Rea, që ai është ndryshe nga, po megjithatë kur shoh përpiqem të kujtoj librat e Hemingway të remarkut, sërish gjej gjëra të përbashkëta që kanë të bëjnë me humanizmin dhe pikërisht ky stili i kësaj letërsie, është i letërsie e cila është e mbështet njeriu, mbështet është gjithmonë anën e të dobëtëve. Por nga ana tjetër, Hemingway është ndoshta një personazh që për te i letërsisë është një personazh që të grishet e me jetën e ti, gjithmonë në kërkim, është ndoshta kohët e ti Parisit nuk janë kohët më të bukura nga ana financiare, por edhe pse ishte në kohë jo të mira nga ana financiare, tek ajo çfarë i përshkruan tek ky libër tregon një Paris, arrin të shohë të bukurën edhe aty kur çdo gjë është e errët. Everything. Që tjetër që unë dua pa tjetër të përmand, është se sa i bukur është shqipërimi i këtij libri nga Robert Schwartz. Nuk duhet haruar puna vërtet e mirë që Schwartz ka bërë me këtë roman, jo vetëm me këtë roman, por me shumë vepra të Remarkut, pasi arriti ta sillte ka qenë një libër i ndaluar në Shqip gjatë viteve të komunizmit, është nga ato libra që dilnin dorazi, por fal përkthimit të Schwartzit, ne arritëm të njohim një autor të rëndësishëm të letërsisë botërore, siç është Remarku. Unë në fakt të gjitha librat Remarkut i kam lexuar nga përkthimi i Schwartz, dhe vetëm një libër, Një natë në Lisbonë, në fillim nuk e gjeta të përkthyer nga Schwartz. Edhe mora nga një përfyes tjetër. Nisa ta lexova dhe nuk gjeja fare Remarkun aty në atë libër. Edhe ndihesha shumë keq sepse nuk mund ta besoja që Një natë në Lisbonë, një libër kaq i famshëm dhe i cilësuar si shumë i mirë i Remarkut, nuk do të ishte në cilësinë e tij ose në atë ndjeshmëri që unë kisha pasur me librat e tjerë të Remarkut. Dhe këtë më e lash për gjysmë atë libër, nuk e çova deri në fund, dhe shkova dhe kërkoja absolutisht përkthimin e Schwartzit, e gjeta, dhe jam shumë e lumtur se nuk humba një libër në leximë, po gjithashtu edhe një përkthim të mrekullueshëm. Schwartzi është një shqipërus, nuk është një përkthys, edhe kam përshtypjen që edhe Kadareja, që është personi që ka bërë prologun e këtij libri në Shqip, e përmend, kam përshtypjen, shqipërimin e Schwartzit edhe sigurisht e lartëson edhe figurën e tij. Se këto janë sigurisht dy figura të mrekullueshme, Schwartzi për përkthimet edhe Kadareja është Kadareja. Kështu që kur këto të dy bëhen bashkë dhe japin një review, një përshkrim këtij libri, kam përshtypjen që tek lexuesi shqiptar që mbase nuk është edhe shumë i lidhur me botën letrare apo i mirë informuar, nëse do ta shohë këtë kurim të botimit, do ta blej librin e do ta lexoj. Është një garanci e jashtëzakonshme, një përkthim i Schwartz edhe një prolog i Kadares. Ndoshta një fakti që ky është një libër i përkthyer që dhe përkthimi është kaq dinjitos edhe për faktin që Schwartz e ka përkthyer atë nga gjuha origjinale. Nga gjermanishtja. Pasaj Schwartz ishte njëri i cili ka dhënë shumë për kthimin shqip, e dashuronte gjuhën shqipe, e dashuronte letërsinë dhe u bën bashkë gjithë këto elementë në mënyrë të natyrshme, pastaj përkthyesja arrin të kthehet në një shkrimtar të veprës në një gjuhë tjetër dhe Schwartz e ka këtë cilësi në përkthimet e tij. Nuk e di kush ka qenë përkthyesi i parë dhe jam kurioze, sepse votimi i parë i këtij libri ka qenë në 89 në fakt. Edhe jam shumë kurioze kush mund të ketë qenë përkthyesi i parë. Nuk e di. Nuk e di kush ka qenë përkthyesi i parë, por nëse është përkthyer në 89, me siguri që do ketë qenë edhe ai një përkthyes i mirë ose ose ndoshta ka qenë një përkthim i cili mund të ketë ardhur nga Kosova. Pasi Kosova, ndryshe nga ne, ishte më e lirë për të sjellë veprat e autorëve të nga letërsia botërore, ndoshta mund të jetë një përkthim i ardhur edhe nga autorët e Kosovës. Ishte shumë interesante kjo. Eli,
ti the që ky ishte një nga librat e tu të preferuara dhe dua patjetër të dëgjoj pak edhe opinionin tënd. Shpresoj që Eli të na dëgjoj. Se e shikoj që këtu është online. Okej, okay, mbase nuk na dëgjon. Dikush tjetër ka ndonjë gjë për të shtuar? Jo. Para se ta mbyllim, unë doja që të lexoja edhe një fragment që të kthejmë pak ndjeshmërinë, po dua patjetër të përmend që këtu mes nesh kemi Ana Cara. Ana është një shkrimtare e re, tepër e talentuar, që para disa muajsh ka botuar librin e saj të parë, edhe doja patjetër ta përmendja këtë, sepse të mbështesësh shkrimtaret e rinj është një nga objektivat kryesore të Nefosit. Po, sigurisht, edhe jo vetëm ta mbështesim, po ta lexojmë librin e Anës, se kjo do t'i bënte, besoj mirë që ta ndihmonte të përmirësohej, të promovohej, edhe të njihet më shumë, mbase edhe Alda do ta ketë patjetër në vëmendjen e saj për përfshirjen në qendrën e kontratit librit. Patjetër, me sipërse edhe unë që ta lexoj Anën, edhe ndoshta bashkë me Anën libri i Anës mund të jetë një mënyrë që ju të bëni bashkë në hapësirat e qendrës së librit për të diskutuar. Me shumë kënaqësi, patjetër, me shumë kënaqësi. Të lexojmë një fragment shumë të shkurtër të librit edhe ta mbyllim. Po ta shohim çfarë fragmenti ke zgjedhur. Është një fragment mes Joanës edhe Ravikut. Është një nga dialogjet e dashurisë. Kështu që unë këtë zgjodha si një romantike dëshpëruar. Atëherë, ata dolën në rrugë, kishte filluar të binte shi. Joanna u ndal. Ravik, a më dashuron? Po, Joanna, më shumë nga çkujton. Ajo u mbështet pas tij. Po nga një herë nuk duket as pak ashtu. Përkundrazi, ndoshta sot u trofea kur gjëra të tilla. Do të ishte më mirë sikur të marrë feje të tjera gjëra. A i e vështroj, ashtu si kur në përshi dhe vuri buzën në gaz. Joan, dashuria nuk është një krua ku njeri ju mund të pasyrohet gjithmonë. Ajo ka zbatisa dhe batisa, dhe ka mbeturina njërë dhe qytetet të fundosura, dhe oktapok dhe shtrëngata, dhe arka me florinje me perla. Por perlat ndollen shumë thellë. Nuk ti nga këto, dashurit të thoti për kasësh njëri tjetërit për gjithmonë. Për gjithmonë, mendoj ai, për rallë vjetër fëmijësh, kur njeri ju sështë i zotit të mbaj asë minutën. Joanna, kopsit i falton, do të desha të ishte verë, tha ajo, nuk e kam dëshiruar kur verën sa këtë vit. Më bukur. Besoj se këtë dialog mund të personifikoj se cilin personazh shumë kollaj, dhe me thënë Joanna që gjithë më dashurime konsideron si një gjithë të lehtë, që ajo nuk merve shumë mirë nga kjo punë, po që i pëlqen, dhe Raviku që thelloje gjithmonë edhe në fund, përfundon në filozofinë e kohës e tjetës, ku thot, për gjithmonë, njeriu nuk mban dot as minutën, edhe në fakt kjo është vërtet, njeriu nuk mban dot as minutën, por është shumë bukur të mendojmë, sidomos ku njeriu është në dashuri, të mendoj për gjithmonë, pasi është një motiv shumë mirë për ta jetuar. Ka dikush diçka tjetër për të thënë para se të largohemi? Gjerte? Më falë, Alda. Kem bëllur mikrofonin. Kem bëllur mikrofonin dhe nuk të dëgjojmë. A dhëmë deshta të thëmë diçka për fund? Në fakt, sa po më rrita në hotel, se kështë në rrugës, edhe nuk mundat të inkuadrojmë vëse, se ke motiv shtirë dhe sa po më rrita. Në fakt, libri nuk e kam lezuar, se jom duke lezuar Elvira Donës, edhe pak më kam betër për ta përfëndur. Ndërkohë jom duke lezuar edhe një qërë libër, Lotët e Haremit, quhet.
në gjuhën serbe vetë, ose unë këtu në Beograd do kënd me punë dhe e kum gjetë këtu librën dhe Harkun e Triumfit e kum pas vështirë ta gjej në Preshevë dhe nuk kam mundur me sigurua ende ajo. Po dalmën do ta siguroj dhe do e ecoj. Me Arnorin, Arnori është nga shqiptarët e Preshevës, edhe është një nga miqtë e mi në Beograd. Dhe me Arnorin në fakt kemi pasur një ide shumë të rëndësishme që neve duhet që ta implementojmë, që ishte për të ndihmuar në pasurimin e bibliotekës së Preshevës, që i mungojnë shumë titujt shqip. E kjo nuk është një po, një gjë, një lajm i mirë, kështu që neve sotë për të. E pra, ne do duhet të bëjmë një plan konkret se si do mbledhim fonde me njëri tjetrin, mbase qendra kombëtare e librit do ndihmonte me bujarinë e saj në këtë aspekt, që të ndërtojmë një fond mbase edhe minimal për të dërguar disa libra tek biblioteka e Preshevës, kjo do ndihmonte gjithë komunitetin e shqiptarëve atje. Dhe këtë që do të bëjmë bashk me qendrën kombëtare të librit dhe leximit, sigurisht me ndihmën e votuesve shqiptarë, që besoj që do jenë bujarë në këtë drejtim, për të pasuruar atë bibliotekë ku shumë e rëndësishme që të ketë libra në gjuhën shqipe. Jam shumë e lumtur, faleminderit shumë, Alda. Gjithashtu, faleminderit. Gerta, të lutem, sepse ti kisha diçka për të thënë. Po, ju kërkoj ndjesin se pa dashje kisha mbyllur mikrofonin. Nuk e di nëse do më lejoni që ta lexoj dhe unë një pjesë shumë të vogël. Faleminderit. Ti më theve sërish në jetë, Joan, i forja i fytyrës me ato sy të ngrirë. Ti më bëre të jetoj rishtazi, mua që isha kthyer në gur. Ti më ktheve jetën përsëri. Ky është një momentet e fundit ku Joana është duke dhënë shpirt. Është një në momentet më tragjike dhe më të dhishme të gjithë vepës dhe romanit, përfaqësojnë atë si thuash në vepër atë që unë përmend gjatë gjithë kohës këtu në bashkëbisedim, jetën e vërtet që kishin autorët e gjithë brezit të humur është përfaqësuar këtu në këto pasazhet e fundit. Pjesa e fundit që Joana po jep shpirt është në fakt pjesa më e dhimbshme. Edhe më e dhimbshme është edhe fakti që Raviku e ndihmon si thua është vdes. Po, po. Në të rast ai bën detyrën e tij të mjekut. Është e dhimbshme, por e vërtetë ta thua që shpeshherë mjekët janë të detyruar që t'i mundsojnë pacientëve të tyre një ikje sa më të më të lehtë nga kjo dhëmbë. Po, edhe kjo gjithashtu është një ndihmë. Në jetën e tij. Po, ndihmë, kjo është shumë më thellë, sepse ky është njeriu më i dashur i jetës së tij. Po, duke qenë njeriu më i dashur, të detyrohesh që të bësh gjën më të tmeshme për të thënë për njeriu që do më shumë. Por se la vi, kjo është jeta dhe ky është Brezi i humbur. Ndaj edhe këta autorë janë aq shumë të dashur, aq shumë të preferuar dhe të lexuar dhe do vazhdojnë të lexohen gjatë gjithë kohës dhe gjithë brezave. Dikush tjetër ka diçka për të thënë? Unë e di që ky është edhe libri preferuar i Rejt, kështu që do doja të vendoj një opinion nga ai. Basë nuk nga dy gjonë. Alda? Dhe mbyllim bashk? Unë ka përshkuar një sugjerim që ti mund kesh? Unë do thoja që ishte një kënaqësi e madhe që tisha dhe që dëgjoja sot. Komentet tuaja shumë interesante dhe të drejta për Harkun e Triumfit. Do t'ju sugjeroja, ndoshta një sugjerim për te librave të pafund që janë nga Literatura Botërore, do t'ju sugjeroja që erë pas ere, pak të njerë në mua, ju të mblidheni dhe të flisni për një libër që vjen nga Literatura Shqipe, qoftë edhe nga autorët e traditës, por qoftë edhe nga autorët e rinj. Pasi që do të mundohem me shumë ta bëjmë këtë dhe unë mendoj që nga viti i ardhshëm se e kemi pasur plan këto muajt e fundit, po nuk e kemi bërë dot. Megjithatë besoj që mendimin e të gjithëve do mundemi ta bëjmë.
që nga muaj i arshëm edhe duhet kemi dy takime në muaj, dhe jo një. Dhe në një takim mund të flasim për librin e klubit, pra librin që zgjedhim për të duar e diskutojmë, dhe në takimin tjetër duhet patjetër të promovojmë një autor kryesisht të ri shqiptar, se besoj që këto kanë nevojë më shumë për vëmendje, pak për vëmendje më me audiencë më dëgjues si thua tek lexuesit, sepse sigurisht autorët shqiptar të mirë njohur kanë marrë vendin e tyre, por të rinjt kanë nevojë të dalin në sipërfaqe dhe të njihen së pari, më pas të lexohen dhe të promovohen. Kështu që duhet që ta bëjmë këtë. Alza, me siguri përsëri ti do të më ndihmosh me emrat e autorëve të rinj, me kontaktet, me njerëz që ti gjykon që kanë vërtet nevojë edhe meritojnë që të lexohen nga gjithë. Patjetër, ne kemi një listë autorëve të rinj që dhe janë mbështetur nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit dhe kanë botuar librat e tyre të parë këto dy vite. Kështu që ata mund të jenë, ndoshta mund ta nisni nga ata, janë djemë dhe vajza vërtet të talentuar dhe një mënyrë për të parë se si është qasja e letërsisë bashkore shqipe përmes veprave të tyre. Fantastike, do ta bëjmë një tjetër këtë gjë. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë, Alda, të falenderoj nga zemra që ishe me ne. Për mua ishte kënaqësi e veçantë të flisja me ju. Se ju kam ndjekur që kur unë isha shumë e vogël ende dhe unë isha të dëgjoja sugjerimet e botuesve për librat e rinj që dimin në treg. Po tani në këtë rol, edhe në këtë funksion të rinj që ju keni marrë, ka ish fisnik në fakt për të tejquar leximit e këtë rinj, jam edhe më e lumtur. Sigurisht falenderoj shumë të gjithë miqtë e mi që vinë çdo takim edhe që bëjmë miqtë të rinjë çdo herë. Do të doja shumë që të ftoni edhe miqtë tuaj të tjerë që të na bashkohen. Edhe sigurisht përshëndesim edhe ata që do e ndjekin këtë takim edhe nuk kanë mundur do të jenë të pranishëm. Me siguri ata do jenë më shumë në numër. Në janar, mos harroni që do diskutojmë librin e Elvira Dones me praninë e saj. Neve kishim për ta diskutuar këtë libër në tetor, po patëm një avari shëndetësore me të, edhe fatkesisht nuk mundëm që ta zhvillonim në afatin e duhur. Megjithatë, ajo është shumë e lumtur që do të jetë pranë lexuesve shqiptar në një periudhë kaq të gjatë mungese të sajën në jetën publike edhe mediatike shqiptare. Kështu që në base Alda do kishe këna e simpeti tishe, nuk e di në qëfse ke lexuar. Nuk e nëjë që Elvira Dones, ju tek autore që unë i vlerësoj edhe dhe që i dua. Atëre do takohemi së shpejti të gjithë bashkë, në base nuk do takohemi do të para vitit të ri, kështu që ju uroj gëzuar festa, edhe kaqi festa në zemrën të. Faleminderit Rea dhe zonjës Alda për prezencën. Na keni kënaqur dhe ngrohtësinë që na jepni gjithmonë në grup. Dhe gëzuar festat, uroj t'i kaloni sa më mirë, sa më me shëndet sepse kemi lënë një vit plot të vështirë mbrapa, sidomos në lidhje me shëndetin që gjithë kemi luftuar në një anë ose në një tjetër. Uroj që viti i ri që po vjen të na gjej sa më të shëndetshëm, familjarët, neve, gjithëve. Edhe unë ju uroj gjithëve gjithë të mirat, ju falenderoj shumë. Edhe me zëri u pres, ju shoh përsëri në takimin e radhës. Faleminderit Rea dhe zonjë Sada dhe gjithë me gjithë të ndepës. Presoj që të kaloni një vit të mbarë që në dojnë. Gjithashtu. Natën e mirë, gjithë mirë. Faleminderit. Natën e mirë. Yeah, I'm passionate.